Kryeministri Edi Rama ka zhvilluar një takim me aleatin e tij, kryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta, në kryesinë e kuvendit. Takimi që mbahet pas arritjes së konsensusit mes majorancës së opozitës për të punuar së bashku për reformën e drejtësi, ka zgjatur rreth 90 minuta e asnjë prej protagonistëve nuk ka pranuar të flasë për mediat. Ndërsa në katin e tretë të kryesisë kuvendit zhvilloi takimi Rama Meta, në katin e dytë të ndërtesës u mblodhën ekspertët për të rinisur diskutimin për reformën e drejtësi. Ekspertët kanë rënë dakord që përpjekjet të fokusohen për të dalë me një draft të përbashkët, ndërsa në çështjet ku diferencat janë më të forta, në mungesë të konsensusit do të ketë dy opsione. Ne po identifikojmë pozicionet ku jemi dakord dhe pozicionet ku ndeshemi, ku jemi në qëndrime të kundërta, dhe aty ku jemi në qëndrime të njëjta, formulimet i kemi të gatshme. Aty ku ka qëndrime të kundërta, do duhet që secili grup të paraqesë formulimin e vet, edhe do të shkojmë, do diskutojmë, do përpiqemi ti unifikojmë. Në rast kundërt do shkohet me dy opsione. Ekspertët e komisionit e ata të Partisë Demokratike kanë rënë dakord që rishikimi i paketës kushtetuese prej 58 nenesh të mbyllet deri në datën 12 në mënyrë që drafti të shkojë për mendim Komisionit të Venecias. Një ditë më parë u desh ndërhyrja ambasadorit amerikan Donald Liu dhe diplomatës së Bashkimit Evropian Romana Vlahudin, që ekspertët demokratë ndërprisnin bojkotin e të rifillonin punën për reformën në drejtësi. Arsyeja kryesore e largimit të opozitës nga mbledhja e ekspertëve ishte zgjedhja anëtarëve të organeve kushtetuese. Sipas demokratëve, zgjedhja e prokurorit përgjithshëm, anëtarëve të gjykatës kushtetuese apo anëtarëve të Këshillit Lartë të Drejtësisë me 84 vota është e papranueshme, pasi sistemi i drejtësisë do të kapej nga kjo majorancë që gëzon shumicën e cilësuar.